Mirëmbrëma të nderuar miq dhe ju dashamirës të sportit. Jemi sërish së bashku në minutat e këtij emisioni sportiv si çdo të hënë këtu në televizionin Adrianet. Java 26 e Superligës do të jetë argumenti kryesor i emisionit të sotëm, ku sigurisht ne do ndalemi më gjerësisht tek barazimi i Teutës në Shkodër ndaj Vllaznisë. Një pikë marrë nga Teuta që do t'i vlejë mjaft skuadrës drusake në objektivat e këtij sezoni për t'i shpëtuar sa më shpejt rënies nga kategoria. Gjithashtu, jashtë këtij emisioni nuk do të mbetet sigurisht edhe diskutimi mbi ndeshjen e 24 marsit midis Italisë dhe Shqipërisë, një ndeshje e shumë pritur nga të gjithë shqiptarët. Pa humbur kohë, prezantoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, duke filluar nga Jeton Rexhmati, kolegu im gazetar. Mirëmbrëma Jeton, mirëseri në studio. Për të vazhduar prezantimin me Jonjan Hoxhën, specialist futbolli. Mirëmbrëma Joni, mirëseri në studio. Dhe Blerim Kotobelli, futbollist i Teutës. Mirëmbrëma Blerim, mirëseri në studio. Mirëmbrëma. Jeton, barazimi i Skënderbeut me skuadrën e Kuksit i shkoj shumë për shtat Partizanit, që për herë të parë është bashkëkryesues i këtij kampionati bashku me Kuksin. Kam përshtypjen që nuk shkoj për shtat vetëm Partizanit, po mbi të gjitha Kuksit, pasi luante ndaj një rivali direkt, tashmë tepër në shtëpinë e vet dhe merr një pikë në Korçë. Që jo dom rradh herë ose më saktë Kuksi ka pasur problem gjithmonë me ekipin korçar. Dakor, Kuksi bëri normalisht bëri detyrën, por ditë ta shfryzoi për fatin e Partizanit që kishte një ndeshje të lehtë. Domthonë nuk ishte as presion dhe luante ndaj ekipit të Korabit dhe shfryzoi shumë mirë atë ndeshje duke marrë tre pikët me rezultatin 0-2. Partizani është për herë të parë bashkëkundëheqës me Kuksin, pasi nga fillimi i kampionatit themin ndoshta 2-3 javë mbas fillimit Kuksi ka udhëheqë kampionatin e ndjekur nga Skënderbeu dhe tani më nga Partizani. Besoj që i fut në vallë tre ekipet, ishin në vallë, por që tre ekipet janë me një diferencë shumë të vogël, prej 2 pikësh në renditje. Që thotë i pari që gabon i humbet një shans gjatë të madh vetës drejt rrugës për titull. Edhe pse Partizani është me pikë të barabarta, kam përshtypjen që Skënderbeu dhe Kuksi janë ekipet më favorite për ta fituar titullin. Kjo jo nga jo si tifoz, jo si po themi nuk është se kam një simpatisë veçantë për një nga këto dy ekipe, por kam përshtypjen që ekipi Korçës, sepse është 2 pikë dhe bazohet në Kuksin, kanë informacion më të mirë dhe kanë një organik më të kompletuar. Joni, si shikon situatën në krye të renditjes? Janë tre skuadra, normalisht, jo vetëm tre skuadrat më cilësore, se po bëjnë dhe futbolin më të bukur, por janë dhe tre skuadrat të kompletuara, tre skuadra që besoj se deri në fund do të jenë aty në krye. Si e shikon luftën në kreun e renditjes? Pajtoa me mendimin e Jetonit, që tha pak më parë, që me të vërtet barazimi shkojmë më tepër për shtat Kuksit, duke marrë parasysh që java që vjen Partizani do përballet me Korçën në ndeshje direkte dhe Kuksi do jetë më i qetë drejt luftës për titull. Normalisht për gjithë ekipet tash ndeshjet janë një finale, pra kur çdo ndeshje do merret tamam si një finale, sepse nuk mund të lehet pikë nëpër nuk mendohet më fusha të lehta apo fusha të vështira. Qoftë marrim tre vende para Kuksi Partizani dhe ose Partizani Kuksi dhe tjerë edhe më falni Korça, janë duke bërë një kampionat jashtëzakonisht shumë të mirë, shumë të fortë, ka një organik shumë të mirë, ashtu sikur se tha dhe Jetoni. Dy ekipet Korça dhe Kuksi për mendimin tim janë më lart se Partizani, pa çka që është në vend para të renditjes. Por shikoj një hap më përpara Kuksin dhe mendoj që do jetë Kuksi më afër titullit të kampion. Është ekipi që ka humbur me rivalet, ka marrë pikë, ka barazuar dhe ka fituar ndaj dy rivalëve, si Partizanit si ekipit të Korçës. Ka marrë barazim me ekipet në udhëtim, ka marrë barazim dhe ka fituar në Kukës. Dhe në fushat kundërshtare. Gjithashtu nuk lëm pa përmendur edhe luftën dhe ekipeve që janë poshtë tabelës, ku neve po shikojmë Teutën që bëri një ndeshje zakonisht shumë të mirë. Nuk lëm përmendur edhe Ecurinë e Laçit, pasi arriti të fitonte me kundërshtarin direkt me Flamurtarin, të cilin do flasim edhe më pas. Sa skuadra shikon se rrezikojnë në fundin e renditjes? Pasi janë diku afër 2-3 pikë. Atëherë në këndvështrimin tënd, sa skuadra rrezikojnë realisht? Të lëm luftën për titull që Korabi tash është larguar me luftën, fal, për luftën për mbijetesë. Po, pa diskutim, Korabi është jashtë kësaj loje. Themi që janë katër ekipe duke përfshirë Tiranën.
Për mendimin tim Vllaznia është pak e rrezikuar. Duke përfshirë Tiranën, Teutën, Laçin dhe Flamurtarin, janë katër skuadra që janë në luftë për të rrezikuar për rënien nga kategoria. Për ty jeton si është situata? Ajo, nuk është problemi i opinionit që kemi janë shifrat që tregojnë, duke filluar nga vendi i 5 apo ku diun, nga vendi 5 është duke pas parasysh edhe ecurinë e ekipeve. Po flasim duke pas parasysh nga Tirana që është vendi 5 me 30 pikë deri te Flamurtari që është i parafund me 22-30 pikë dhe në ndeshje. Mos harrojmë që Tirana s'ka lidhje situatë ndaj Korabit. Që do thotë pse ta heqësh Tiranën duke qenë se ka 10 pikë, pse të largosh nga lufta për mbijetesë, ndërkohë që u bën kaq qafshë në kategorinë. Nuk e ka provuar akoma shijen e fitores. Ndonse me Erdiosa për të ndryshuar imazhin e Tiranës për ta qenë në luftën për temën e pakut të Kupës së Evropës, kam përshtypjen që nuk është ashtu ajo Tirana që pam në dy fazat e para. Është shumë më dobët. Faza e tretë është një Tiranë komplet ndryshe, ka pas një fytyrë të këtë kundër nga që ishim mësuar ta shikonim. Për mendimin tim rrezikon ndoshta duke përfshirë Teutën. Po normalisht kur rrezikon Tirana, Teuta është brenda. Jo, ka diçka sepse ne kemi një Teutë që është në ngjitje, është në ngritje, ndërkohë një Tiranë që është në zbritje. Dhe duhet pas parasysh fakti tjetër që Tirana është i vetmi ekip që nuk bëri mërkat, ju larguan shumë lojtar dhe nga ndeshje në ndeshje me lojtar nga Tirana bëhet që të aktivizojnë jeton jam erdhën rrethana që zbëri. Si dakord, po 2 pikë diferencë që kemi ne me Tiranën janë me të vërtet shumë pak, po janë dhe shumë. Jam dakord, por mos harrojmë se janë 10 pikë diferencë nga Flamurtari me Tiranën dhe janë thash janë 3 ndeshje dhe një pasim, ndërkohë që kanë ndeshje, kanë ndeshje shumë ndeshje për të luajtur. Në plusisht edhe mos harrojmë se ne kemi ndeshje direkte me Tiranën. Do futen, po ndeshje direkte pa Laçin me Flamurtarin. Ai ndeshje direkte më i Laçin më pikë Flamurtarit. Pse mos i marr edhe Tiranën apo kujtim pse mos marr Tiranën? Thjesht po thua që 2 pikë janë pak, po janë më shumë. Në këtë fazë jemi. Në këtë fazë janë dhe as pak, janë as pak, sepse thash Tirana është nga ndeshja në ndeshje në rënje, jo vetëm në rezultate, por edhe në lojë. Nuk është se po prodhon. Mos arrish të bësh lojë, mos marrësh rezultat ndaj Korabit i cili edhe vet ato, ku diun, çfarë do lloj mrekulli të ndodhë dinë ç'së do shpëtojnë. Okej, në rregull. Korabi thënë tham që është jashtë luftës. Jo, diskutojmë nga favoritari i lartë. Korabi mori parazim Tiranës. Janë i mori 2 pikë. Dakor, ti mori 2 pikë, i mori dhe Kuksit. Një fazë më parë. Po, mori Kuksit, ha, dhe mund të thuash se shikoj se mund të kishte një fazë shpresë sepse ishte diferencë pak me ishte Teuta, Laçi, Flamurtari që ngjitura në renditje. Por tani me 10 pikë nga mos harrojmë se edhe Teuta me një gol e mundi Korabin këtu në Durrës para 3 javësh. Po, pikërisht kjo, nuk është kemi defensë, kemi defensë. Nuk duhet të harruar vetëm diçka. Nuk është kemi defensë të madhe të ekipeve. Nuk duhet të harruar vetëm diçka që të llogarisim që në mesin e themi fazës së dytë, Vllaznia ishte poshtë Teutës. Kush tash Vllaznia ka kaluar edhe Tiranën, edhe Flamurtarin që ishte edhe poshtë Flamurtarit. Pra, që do themi që është një periudhë zakonisht shumë e shkurtër për të arritur të rekuperosh pikët. Jam dakord me këtë. Në fazën e tretë kishte themi një Teutë e cila deri në ndeshjen me Gjirokastrën Rustan ishte ndër ekipet. Duke për ashtu Kuksi më në formë, absolutisht më në formë. Ja, plotësisht dikot. Por një rëshkitje vogël me Gjirokastrën bëri që Teuta tani të jetë ministri i pikë, ndërkohë që mund të ishte me 31 dhe ishte shumë më qetë në ndeshën që ishte me Vllaznin. Edhe pse bazoi, ndërkohë që nuk shikoi luftëtarin të shkonte 36 dhe të kishte luftëtarin më pak pikë. Dhe moralisht, edhe ekipi i Teutës apo ku diun, edhe Vllaznia që do ishte më afër, do luanin më shumë për Europë sepse shikonin vetëm të këtë katërtat. Ndërkohë që një gabim i vogël çon themi edhe në rënje psikologjike, por edhe në luftë për mbijetesë, sepse pikët janë aq të ngushta sa në një moment je pretendent për Kupën e Evropës, në një moment tjetër je në ndeshjen e radhës që për të ngjitur kategorinë. Është vërtet. Blerim, si duket situata tek Teuta, sidomos mbas atij barazimi të dieshëm në Shkodër? Mendoj që situata ke ekipit të Teutës është pozitive, pasi vinim nga një humbje, si ta them, që nuk e prisnim në fushën tonë dhe arritëm të marrim një barazim mjaft vështirë, siç ishte ajo në Shkodër, dhe çunat janë më të qetë pasi barazimi, pasi kishim frikën e, si ta themi, që rrezikojmë për mbijetesë, por arritëm të merrni barazimin dhe tani mendojmë për ndeshjen e radhës për Laçin. Situata është mjaft pozitive. Ky sezon ka qenë shumë i vështirë për ne pasi e kemi filluar
me rezultate jo të mira dhe duke arritur, duke prodhuar lojën, duke marrë rezultate dal nga dal. Me ardhen e presorit, Lugash Magani, çdo gjë ka ndryshuar. Stërvitja e mirë, kushtet, gjitha dhe duket dhe rezultatet që po vinë. Është ndryshe nga dy fazat e para, pasi kishim shumë vështirësi. Edhe në Shkodër një barazim i merituar, e pam ndeshjen, një barazim i merituar i Teutës, madje me më pak kurajo, mund të ishte edhe më afër fitores. Por ka zhvilluar ndeshje shumë të bukura dhe s'ka marrë rezultat, ndërkohë që ka pas ndeshje që s'ka prodhuar asgjë, si me Korabin. Kështu është futbolli, normalisht është futbolli. Por ka pasur ndeshje të cilën i gjithë ekipi ka qenë, mos themi i përgjumur, nuk ka bërë në Krasnodar, asgjë dhe ka marrë dhe humbi siç humbi me Gjirokastër. Me Gjirokastër, nëse mund të vesh gishtë një apo dy apo x lojtarëve, ka qenë një ndeshje tërësi e interpretuar dobët. Ajo ekipi nuk ishte në lojë. Ajo ndeshje ka qenë një nga më dobët e këtij sezoni për ne. Për mua ndeshja me ndeshja më dobët e Maganit me Teutën ishte më lehtëtar. As vetë nuk e kemi besuar atë lojë. Loje që kemi zhvilluar aty, por ndoshta ajo është pak e largës dhe ndoshta euforia nga barazimi që morën ekipi në Korçë. Pikërisht. Mua më pëlqeu vlerësimi që i bëri Kotobelli profesor Maganit, sepse është vërtet shumë e rëndësishme kur lojtarët pajtohen bashkë me trajnerin dhe pranojnë vetë edhe disfatën dhe fitoren dhe shihen fitores dhe humbjen, i pranojnë të dy bashkë. Pasi me vërtet profesor Magani është një trajner fitues, është një trajner kërkues. Është një person shumë pozitiv që me të vërtet ekipi Dursak i ka dhënë edhe më parë, por edhe tani i ka dhënë Teutës futbollit me të vërtet i ka dhënë shumë jashtëzakonisht nga bota treningut dhe unë mendoj se ky trajner i duhet kësaj Teutë, sidomos në këtë fazë kritike, themi kritike sepse e tillë është. Dhe ashtu sikurse po thoja, bëhet qefi që e mendojnë edhe vetë lojtarët një gjë të tillë, sepse në Shkodër tregun grind, tregun karakter, pasi e pam që edhe ishte edhe një gjykim Asnjanës, sepse normalisht arbitri anoj pak ndoshta nga Vllaznia, nuk ishte i drejtë për drejtë, pasi pam një ndeshkim me karton të kuq i pamerituar i Prognit, ku për një harë kohor 4 minuta, them 5 minuta, ju ndëshku me 2 kartona të verdhë, ku i pari ishte për një nisje loje pa rënien e Bibilit, dhe i dyti ishte për një simulim në zonë që ai as nuk e kërkoi, ku Prog nuk e kërkoi penaltin, por ishte inercia e trupit që ra nga kontakti që pati me lojtarin e Vllaznis. Jeton ti si e shikon arbitrimin e djeshëm, pas dhjetë uta. Në çfarë dole fushë, edhe në Shqipëri, edhe në kampionatet më të rëndësishme, ekipet vendose kanë, themi, ndoshta, mos themi favorizon, por tolerojnë diçka më shumë. Rasti djeshëm, ndoshta, kartë vetëm, rasti dyshim nuk ishin kartonat e Prognit. Në pas qoftë penaltia, apo edhe kundin rastit e tjera ishin, nuk është arbitri goxha, edhe pse kishte në fund të ndeshjes, kishte tension dhe kishte presion jashtëzakonisht lart. Ai dha disa goditje dhënien për të Teutën, të cilat mund të shfrytëzonin shumë mirë në pozicione shumë të favorshme që mund të ishin kontestime kishte pafund për ato goditje dhe përsëri ai nuk është ngroi të jetë. Jam plotësisht dakord me ton, por mos harroni se kemi presionin në fundin e ndeshjes dhe mbasi ke anulluar një gol ku themi u krijoi ajo ai tensioni i atij goli që u shënua themi pas devimit të topit, pas prekjes topit në dorë me radhë. Mos harrojmë që Olsi Sokoli është një arbitër i licencuar nga UEFA dhe nëse ne mendojmë dhe e lëmë fajin domethënë presionit, ai për këtë gjë është mësuar. Po kemi licencuar edhe nga UEFA që t'jep penalti ndërkohë që lojtari është jashtë zonës dhe s'është prek fare, po nga UEFA dhe nga kampionati shqiptar nuk janë arbitrë. Po themi domethënë për punën e presionit, por presioni ka gjithmonë, shikoj, ekipet vendose favorizojnë në gjitha shtetet e mundshme, jo vetëm Shqipëri. Mos themi qytetet shqiptare. Jo, UEFA favorizimi, këtë do të diskutojmë. Ne shikojmë ndeshjen fakt, shikojmë ndeshjen Juventus Inter dhe shikojmë, po pse edhe, po pritëm vlasë tani është vetëm presioni dhe në rregull, po jo ky lloj favorizimi. Prandaj po thoj. Mendimi personal është që arbitri favorizoi shumë Vllaznin, si me faulla, si edhe me anë të kartonave. Pasi dhe gjithë çunat e pan që i jepte faull të paqënd dhe ne nuk në favorizonte fare. Mendoj që arbitri nuk donte ta mundonte edhe për golin që u kap me dorë. Ate ajo dukesh
Qoftë ekipit vendas. Atëherë, ne sa do ishin flisim vetë Teutën në pozitë rrezikonisht shumë më të këqija se si po flasim tani. Sepse do ishte Teuta më tepër presion se ç'është. Apo gabuan? Absolutisht, por ka diçka tani. Mund thash, ekipet vendase kanë favorin dhe kanë atë luksin që deri diku mos themi favorizohen, mos ta themi trashim në gjuhën shqipe mohabetin, por pak a shumë i japin përparësi. Qof më falë, si shtë... Kjo ka mbetur, se s'është më jeton. Gjo, blejmi e shko shenë shumin që edhe të uta, ku luan brenda, merë marim rrasë me korabin, arbitri ka më thjesht t'jap një falë të utës, se sa t'jap një korabin. Apo, më falë, kur të uta luan brenda me, temi, mëse me korabin, me s'kën dhe peon... Nuk jam dëkort. Jam dëkort, jo, shko, jam dhe kërë pandeshe, pandeshe me flamërton, me luftetarin, nuk jam dëkort, sepse... Në rregull qofse mund t'japi një fall, por jo as e qartë si ta them, kur topi preket me dorë dhe ti të bësh edhe me sipër me dorë dhe nuk të bësh sigurisht nuk e shikon. Mirë, nuk po jap normal episodet. Mendoj se mendoj. Mendoj dhe mos e pak pa më qartë. Mendoj dhe ajo që anullimi i golit që nga arbitri 4. Ai ka parë, ka shkuar te kamera dhe ka parë. Prandaj sepse për ndryshën qofse ai nuk do të kishte parë, besoj se arbitri kryesor do të qonte gol. Gjithsesi, ai vaj gol. Jo, ai e dha gol. Mos ndërpres këtë dobësi më. Do të qonte gol, them që. Në mos gabosh, në mos gabosh. Ishte 1-0, do kishte mbaruar ndeshja 1-0. Ose pak minuta kishin bërë. Në mos gabosh, ne ishim me luftëtarën në anullu një gol. Më duket se ka qenë shkalla faull, më e quajti domethënë për faull sepse vendosi duart ke kundërshtari. Dhe ja ku është rasti ku ne nuk u favorizum, faktori fush. Çka? Jo, dhe ndoshtë asë jam me mendimin e tonit që gjyqtarët në fushat ekipeve price janë më dashamirës në thonjësa ndaj shkuadrës që ullëson. Mike, është një realitet, edhe pëse ndoshtë asë dhe se ka kalua jo koje tonë. Nuk ka kalua spaku më natë se nga javë njavë kemi trenje të cilët akuzën ekipet kundështarë dhe jo me kotë, ka pasra dhe sa duash. Kemi ndeshtë dhe, po këtu kemi përmendur rastë ndeshtë të Kuksit me Tiranën në kup, apo edhe rastë tjera që del i lën ndeshën në sheqare sepse do le alianca janë tjetra gjë, ne po flasim edhe një favorizime. Ka diçka. Në momentin që flasim për alianca, çfarë mund të them? Alianca më kë bën? Po nëse nuk favorizon, nëse ekipi nuk shënon, po do të bash penalti pra? Jo, jam plotësisht. Jam plotësisht dakord me ty. Tu nuk përzihet arbitri. Jam plotësisht dakord. Edhe alianca me dy kemi parë penalti, kemi parë penalti që nuk jep janë katastrofë. Kemi parë gole që anullon pa. Kjo është diskutim tjetër sepse doli vetë Ranieri Kuksit dhe e pranoi. E për në dhe tha dhe më thënë që egzistojnë aleancët midis dhe klubeve. Pra, neve si opinion... Kemi ka zhvite shkërë... Ashtë të gjë, pa shkërë, që se dhe arbitri bëhet pjesë aleancët. Neve për favorizimin... Ashtë të gjë, kjo... Pa, bëhet një ndeshje. Zdu të bëhet vlasë, aji ti regullohet, që se kje aleancët regullohet, po ti... Po, jo se favorizohet së patër mandase. A ty je gjyqtar dhe je gjyqat që dhe mash balance, dy ekipet, dhe jo në moment që ti je pak, ti ke regullohet, po me këte po t'jap dhe n'kra dhonë. Ti do bësht Dakor, po jo se favorizon skuadrën vendese. Ai po Polilanc. Në sezonin e shkuar kemi parë një Partizan i cili favorizosh nga java e parë deri në shtatën, ndeshje për ndeshje nga arbitrat. Në ndeshjen e lashme me Vllazërin Flamurtarin dhe në çoftë me Teutën. Jep anullo gol dhe penalti. Në fakt, këto janë lanc, janë favorizime. Okej, jam në moment është tani në moment një gol, po ti jepesh golin me Teutën me Vllazërin që sidoqoftë. Atëherë janë favorizime, po jo që është thënë që arbitri duhet i favorizojë 60% ekipin vendas dhe 40% ekipin kundërshtar. Nuk është asë shkruar. Nuk është asë shkruar dhe as. Gjatë shkruar tu nuk është e bën. Po më tash nuk është e bën. Ne nuk po diskutojmë gjatë që nuk shkruan bën. Do ke, ne po diskutojmë. Beson realisht se arbitri kryesor i ndeshjes Vllaznie Teuta u tërhoq vetëm nga presioni i dursakëve apo keni bindje tjetër? Shko. Jo, si mendon ti? Ma e manën të kundët, po të mos proteston, do kishte ndodhur çajo, do jepësh golin. Po. Normalisht do jepësh. Protestoi ekipi, protestoi trajneri, protestoi gjithë stafi dhe më pas u vënë në lëvizje dhe arbitri 4 dhe ansori dhe ku diun gjithë edhe vëzhgues që ishin dhe u detyruan të merrnin një vendim të dytë, pastaj pa dhe pamjet filmike pastaj. Pastaj pa pamjet filmike dhe nga kryesori. Shumë mirë kanë bërë, që kanë parë, shumë mirë kanë bërë. Ashtu ansori se mori një vendim. Ansori ndeti statik dhe ne kemi pyetur që a e pe që
lojtari i Shkodrës ka bëj topi me dorë dhe ai tha që nuk e pash. Po çfarë është arbitri? Interesante jo. Dhe ne jemi habitur, sinqerisht jemi habitur. Shikon. Kryesori më afër se nuk e shikon. Edhe kjo pastaj kalojm tek pjesa. Ajo është aftë. Po të shkon, po të shkon pamjet filmike. Sam edhe bisedë. Është edhe gjë pamjet filmike. Në bisedën që kishim, po edhe nesër edhe një tifoz në bisedën që kishim para misionit. Krosi erdhi till se duhet shkonte domun do kalonte rrezën e poshtë do kthehesh po në do kthehesh prapat në dalje. Krosi do ishte ndaluar nga Moshka ose nga Fabio. Po topi devijua dhe nxori bllok të dy. Po. Që ai ishte shumë i thjeshtë për ta vetëtuar në moment, po kishte nevojë për polemikë. Prandaj po them pra që as ansori se ka parë këtë veprim, as kryesori që ishte më apo. Kjo është pak e çuditshme. Pikërisht asgjë. Edhe më çuditshëm se fakti që sot në Shqipëri përdoren kufjet. Pikërisht. Për ndihmës dhe ne kemi luksin më të madh, sepse më parë nuk ekzistonin këto gjëra. Është vërtet. Dhe duke falendëruar, domethënë federatën që ka mundsuar gjyqtarëve që të kenë luksin për pa teknologjinë. Paktën në komunikimin në fush, nuk arrit të komunikoj për faktin që ansori e quajti gol. Të dy e quajtën gol edhe. Ndërkohë po merrni pozicion. Të dy e quajtën gol edhe arbitri. Ndërkohë që ishte pasaj reagimi i Teutës që protestoi sepse normalisht ishte një patrici topit me dorë. Është vërtet. Me dorë. Që ju desh të shikonin pamjet filmike, ju desh të shikonin të thënë vendimin. Por ndërkohë në qofë se s'do reagonte skuadra ose në qofë se s'do ishë një reagim aq i ashpër i drejtuesve dhe i çunëve, normalisht njëshë të ishë një në zero. Edhe në zëmës anion të shkojnë me këtë në kushë, reagua nga në ndeshë për asë të përfundonte. Po, kërë nga dërvishi, po. Do shta ishë moment i protestës. Jo, se Landi ishë tensionum. Në të vërtej ishë tensionum në gjithë stafi. Po u bënte një padrejsi. Do t'i jepesh. Ndaj dhe trajneri besoj se kishte një farë të drejtë dhe nuk është se bëri një reagim që duhet të ndryshonte. Që madje nga pamë filmiku habit në momentin që arbitri ka thotë se të largoj detot të kryesor që të largoj nga fusha. Sepse të gjithë kemi protestuar dhe si ne dhe skuadra e vllazërisë kemi qenë në fush. Ka ishte penallti dhe normalisht nuk është e lehtë psikologjikisht që në minutë 4 penalti. Ajo pastaj kalon favorin e Teutës. Në momentin që kundështari e humbet, kalon favorin e Teutës. Jo, kam ishte një plus për kalon dhe skalon. Kalon dhe skalon, sepse ndoshta mundësia është më e madhe për të kaluar. Jam dakord, por normalisht duke arritur duke humbur penaltin, ai ka ikohet më shumë si skuadër gaznia. Ka efekti e kundërt. Okej, nëse ai do të negativisht, jam plotësisht dakord. Mund të fitojë edhe gaznia. Por duke parë që penalti po. Dy kartona të vjerë ose kartoni kuq që pa? I penalizoi zgjonin shumë që mbetën me 10 lojtarë që minutën që minutën që ka pesh aty 57 minuta 60 minuta 50 minuta 60 ishte domosdoshmë dhe gjysore loj por duhet të thënë që pashtesa këto minuta kam shumë Teuta ushtrim më shumë presion se sa gjatë kohës ishte me 11 lojtarë Teuta u mundu të mbronte jo u mobilizua më shumë e mblodh më shumë vetë duke po, të ditur që ishte lojtarë më pak se kemi bërë kemi zhvilluar minuta të mira pas daljes me karton të kuq të Progli që unë mendoj që mbasi u donë më shumë hapësirë. kartoni i parë një nga arbitrat kanë qenë shumë tendencioz, mendoj unë, mendimi im. Pastaj për sa i përket kartonit i dytë, derisa ka pas kontakt, nuk besoj se ai ka qenë një simulim. Ky ka qenë një vendim i arbitrit pa drejtë. Ndaj të gjithë dhe ne kemi qenë shumë të gëzhnyer nga ana e arbitrimit. Normalisht blerimi u mbyllët pjesën e parë në barazim pa gola. Si reagoj trajneri Magani në pushim të ndeshjes? Çfarë indikacionesh do thosha ju dha për pjesën e dytë? Besonte Teuta se mund ta fitonte ndeshjen realisht? Teuta besonte që do ta fitonte ndeshjen. Te udhëzimet e trajnerit kanë qenë që të mos mbrohemi kaq shumë. Por dhe ne të vazhdojmë të prodhojmë lojën, ashtu që është ditë të luaj Teuta. Ajo Teut që luan gjithmonë, që zhvillon ndeshje mjaft mirë dhe përballet me çdo kundërshtar. Po, Magani është trajneri e përmendën edhe më pas, është trajneri që i duhet jo vetëm Teutës, por edhe gjithë kampionatit. Magani nuk është ai trajneri që edhe pse shikon që po fiton, nuk është trajneri që kthen ekipin mbrapa. Sepse duke ditur shumë mirë që nga një kundërshtar apo nga një rast, ndoshta edhe skuara ndik apo edhe është shumë rrezikshëm mund të psosh, është ai i cili kërkon edhe prodhimin lojës pa depresionin, sepse në fund të fundit
presioni dhe mbajtja largë kundërshtarit, larg zonës, do thotë që më shumë mundsi ti që të mos psosh, por edhe të shënosh. Dhe kam përshtymin edhe Magani është gjatë gjithë pa shkuar sa kam djegur, un kërkon më shumë presione dhe të më ushtrohet presionet më atë larg kundërshtarit. Dhe duke ditur se ka në krah dy lojtar të shpejtë, si Kotobelli dhe Fabio Beça, apo edhe themi Qyrbja. Qyrbja kur në vend të po edhe Progni, domun lojtar më eksperiment, Qyrbja lojtar shumë i shpejtë, e ka shumë të lehtë ushtrohet presion nga krah të themi dal, sesa të pres kundërshtarin. Kështu që edhe kjo është themi një plus i Maganit patku me lojtarët që ka, duke qenë se japin dhe luksin të provojë dhe të ushtrohet presion ndaj çdo kundërshtari. Edhe mbas daljes së Prognit me karton kuq bëri dy zëvendësime, njëri mbas tjetrit. Ai zëvendësim kam shumë zëvendësim themi sigurisht për të mbrojtur bashkëligun. Është një lojtar shpejt në krah sepse futi Maganin. Tarik duke luajën Maganin. Tarik është lojtar, ndoshta lojtar teknik, lojtar i cili i jep prodhon për ekipin. Edhe pse ndoshta ne nuk e shohim si tifoz, por është lojtar i cili punon në fush. Futja Qyrbës ishte themi më shumë për të thënë të shpejtësinë dhe freskinë në skuadrës. Ndërkohë që Riba është lojtari më i është lojtar zonë dhe është lojtar ndoshta me eksperiencë, por Arturi është Magani është lojtar më i shpejt dhe më i lëvizshëm. Do thotë që mbon dhe presion dhe rikuperon top dhe kthehet mbrapa me radhë. Kto ishin lëvizje goxha të them ndoshta ishin detyrueshme, jo të mendoj po do të detyrueshme për trajnerin. Në mendoj shkonte ndeshje. Mendoj lëvizjet që bëri të paktën me Maganin dhe me Qyrbën. Qyrbën kërkonte inkursionet nga krahët, besoj që kërkonte freskisë sepse normalisht kërkonte edhe energji të freskët, duke qenë që lojtarët kishin dhënë po jepnin maksimumin. Ndërsa futja e Maganit më duk sepse mendoj, duke qenë që është më teknik se Ribaj, se Ribaj është më lojtar zonal. Ribaj është më lojtar zonal, duke qenë që Magani punonte më shumë, e mbante topin, e tërhiqte ekipin lart dhe arriti duke qenë shumë rezultative. Saq që me pak gjë këtu si edhe me 10 vjet mund të shënonim. Pa tjetër, është praktike një orë futbol që bine në herë motivimi është më i madhë se sa kur je me 11 vjetë. Ne përmendëm potusit gjithë ekipin, por nuk përmendëm debutusin me të utën, që është Poshko Drani. Sykja. Sykaj. Sykaj, që zhvilloj një ndeshje, kam përshtimin të mirë, edhe pse ndoshta kishe presionin qoftë tifozve, dhe temi të luash nda ekipit të qytetit, njërë që njëvë, ndeshja e parë, kam është zhvillu edhe një ndeshje shumë mirë. Jo, pa tjetër. Normalisht, zhvillu një ndeshje mjaftë mirë, si ndeshje e parë që si fillon nga fillimi. Me të udhën. Ka shumë eksperiencë. Është një lojtar me shumë eksperiencë. Dhe... Kam është në banë dhe goxha nga kjesën si lojtar. Normalisht. Blerim, normalisht, mohimi i golit, pavarësisht ishte një vendim i drejtë, e thamë dhe pak më parë, një vendim i drejtë i arbitrave, pavarësisht se në Çrrethana u detyrua ta merrte këtë vendim, por e rëndësishmja është që ai mori një vendim të drejtë. Flas për atë që nuk u pa në ekranet e televizorit. Si ishte situata në fund të ndeshjes, qoftë ndaj jush si skuadër, qoftë ndaj arbitrave? Flas për pjesën që nuk u pa në ekran. Pati në një incident dhe gjatë protestave këto ketë pasur, sepse kemi parë lojtarë shumë të irrituar, qoftë moshkën apo edhe vetëm. Pikërisht se janë zakonisht ultrasit që normalisht ne kishim protesta ndaj arbitrit sepse ajo u pa dhe televizor. Jo, ju po, flas në përfundim të ndeshjes, kur u futën dhomat e zhveshjes. Jo, qoftë ju apo arbitri patët shqetësime? Jo, ne nuk patëm asnjë lloj shqetësimi, sigurisht dhe arbitri nuk besoi të ketë pas me ata çka pam në në dhomat e zhveshjes, mendoj se gjithçka u mbyll. U mbyll aty, në momentin që u mbyll si ndeshje, si ndeshje. Dhe kjo është normalisht është pozitive, se nervat e ndeshjes janë. Ka pas raste që ndodhin incidente. Pikërisht, prandaj e pyeta Blerimin se çfarë do të jetë, do të mbyllë aty po. Ka dhe raste. Jo, nuk. Prandaj thash, ka dhe raste që historia vazhdon edhe pa sens, po që ja që. Në kohë që goditet autobusi tifozëve të kohë. Po, në kohë që nuk ishte atë që do të godisin, ka përshumë të godisin autobusin e veterinarëve të kohës dhe të kukësit që mësën që shënoj. Ekipi vetë së kohë të nuk besoj të kishte incidente në Shkodër, pasi Shkodra dje që është djepi i futbolit shqiptar. Normalisht. Në qytetari është shumë lartësan, shumë stadium e tjera. Pa tjetër, është një qytet që pranon çdo rezultat. 2000 tifoz në 1500 tifoz në stadium. Dhe në këtë ndeshje tifozët ishin rikthyer të Vllaznisë,
Stadiumi ishte... Po kishte më shumë sportash se ndeshjet e tjera. Ishin optimist. U pan edhe shishe ujë të hedhura në tapetin e bler, momentin e... Kishte reagime nga të tifozve. Dhe ku janë... Janë 2000 njerëz pranueshme, le ta themi. Don 2000 njerëz të cilët e pranojnë edhe parazimin. Janë... Shiko, pa një zdole stadiumi ke njerëz që të hedhë një shishe të hedhë një shka. Edhe vaznia si të uta ishte në presion e rezultatit, normalisht. Unë atë shiko. Sepse vaznia në përndështimin e tyre ka lënë 2 pikë. Gjithmonë ka tifoz që duan, gjithmonë ka tifoz që prapë nuk duan. Gjithmonë ka tifoz që sillë mirë dhe tifoz që nuk sillë mirë. Problemi që ndronë është ajo që tha jetoni që hajtë gjejë se kush është nga ato që nuk është sillë mirë. Sepse normalisht pamë dhe sende që u hëllën fush. Por kjo gjë evidentohet shumë kollaj, shumë thjesht dhe më thënë, jo duke gjetë personin, por normalisht gjyqtari katërt apo vëzhguesi mban shënimet. Patjetër. Dhe këto janë masën dëshkimore që i takon pasaj komisionit disiplinës. Unë e kuptoj gjithën, qoftë irritimin e tifozës, sepse edhe ne ku jemi stadium, edhe flasim, bërtasim, edhe kapim, edhe merrem me arbitrin, edhe pse ndoshta s'është drejt. Por unë nuk kuptoj as pak reagimin e trajnerit apo lojtarëve, qoftë autorit golit apo edhe atij lojtarit që devijoi topin. Duke qenë fakt, dhe jo më dyshim, që ti e devijon topin dhe kolegu jot shënon. Apo edhe trajneri duke e parë, edhe pas ndeshjes, sepse unë e pashë edhe cungu shkoj tek kamerat për parë, mbas përfundim të ndeshjes, për të parë rastin, vazhdon akoma me merë me arbitrimit dhe pse unë u luë golin, ndërkohë që shumë mirë, ishte në gol me dorë, e mbyllë aty dhe i kur si rast, por vazhdon akoma ta trashin muhabetin, shiko se ishte tendencioz, jo, ndoshta nuk mund ishte zjatur ai lloj debati, si mund ta them aty mes arbitrit, nëse lojtari mund ta pranonte edhe vet, që pasi e ka kapur topin me dorë. Sa lojtar gjen Shqipëri që mund ta pranojë? Kjo kërkon një ndërgjegje shumë të lartë. Vetëm një rast i Salit, i cili pranon që ishte penalti. Një ndërgjegje shumë të lartë kjo. Problemi që ndronë që edhe Cungu, edhe Litarë vazhdonin insistonin që në shumë ndërgjegje. Edhe Cungu, edhe Litarë insistonin që nuk e kam prekur topën me dorë, nuk e kam prekur topën me dorë. Unë se arrija do të me kokë dhe imagino me dorë. Kështu ishte të paktën versioni nga lojtari. Po, teorikisht dorë është më lartë se kokë, kështu që... Oke, por, them, ky ishte versioni që u diskutu të paktën nga trajneri dhe nga lojtari. Në momentet të cilin nuk e pranoj në fush, detyrimisht ajo rrjedhë do shkonte ishte rrgje dhe asaj, ishte vazhdimësia asaj që tha në moment që ka thonë djemë dhe përdar bitrit, në marë që se do pranonte, do thoshtë jo. Po që pamit filmike janë qartë dhe s'ka nevoj për koment. Po pa tjetër, edhe sot shqyqy që e kemi arritë se dite që pamit filmike në ndimoj shumë. Edhe pse mund t'ishtë dhe shka më mirë, sepse edhe pamit filmike nuk është se ndoshtë e me lakë në krasimi teknologjinë europiane, po gjithë se si... Po pap se pap një plus shumë i madhësh. Plus shumë i madhësh. Jeton, këtë fund javë, ndeshjen e radhës, më falë, të Uta pret Laçin, një skuadër, rivale e drejt për drejt e të Utës. I kemi fituar dy përballjet e para, si në Laç, si në Durrës, si e shikon këtë ndeshje? Tani, të Uta me formën dhe letar që ka, duhet ta fitoj ndeshjen. Ashtu si duhet ta kishte fituar me luftëtari. Kështu që, nëse dhe ndeshje ku gjarë dhe shumë e vështje, sepse edhe ekipi Laçit, një fitore e Laçit e barazon pik bravata me të Utën. Është kjo pa që thamë që është një... Ndjeshje, është me për shumë pak pikën dhe ndëmjet. Ekipi të Utës shumë lartë temi, qoftë moralisht, qoftë edhe si me individ, apo me staf të klinit dhe gjithë, dhe mund, i gjithë klubi e shumë lartë sa ekipi i Laçit. Që pavarësisht që fitoj me flamurtarë, unë shikoj ekipin Laçit si të pyetja më pashme që bëmë, ekipin Laçit më të rezikuarën për tërën nga kategoria së bashku me Korabin. Por, duhet parë dhe fakti tjetër që lojtarët që mojnë në mërkatën janarit, ekipi Kurbinas, janë lojtarë me eksperiencë që vetëm në një moment mund zgjidhë ndeshën dhe ja ku mbyllë historia. Sa që shikoj si ndeshë shumë të vështirë, edhe pse është më favorit e ekipit të Utës. Blerim, ku do të filloni të mendoni për ndeshën me Laçin? Pasi vini ndeshë... Për ndeshën me Laçin, ne kemi filluar të mendojmë që pas mbarimit të ndeshës me Shkodrën, pas e dihet për vetë fakti që është një ndeshje shumë e vështirë. Ndodhe me këto pozita vështira dhe normalisht një e vetëme mënyrë është të fitojmë dhe na duhen 3 pikë. Objektivi jonë për këtë vit është të qëndrojmë në kategori dhe Kupa e Shqipërisë.
ajo e cila na qonë Kupat e Europës. Por Laçi ka arritur të bëjë shumë përforcime dhe është një ekip shumë i mirë. Personalisht, qysh e mendoj unë, mendoj se kjo ndeshje duhet fituar me pa tjetër, pasi do të na jep një shumë qetësi. Dhe kalendarin e kemi shumë të vështirë. Janë 6 pikë. Ose vinë ndeshjet vështira pastaj. Nëse Tuta fiton me Laçin, janë 6 pikë. Le 6 pikë mbrapa Laçit, ndërkohë që ka Flamurtarin. Dhe është një dobë shans. Është një mundësi e dy fisht për të mos themi në luftën për mbietest, duke qenë se le dy ekipe mbrapa me 6 apo edhe 8 pikë, jep një mundësi shumë të madhe vetes. Ne do të harrojmë që është Flamurtari, është po Tuta para 2 vjetësh, e cila udhëton të themi e sigurt, ndërkohë që Dena javën e fundit, në javën e fundit rrezikoi rënë nga kategoria Napolina apo jo. Kështu që janë shumë pikë, por edhe janë asgjë. Joni ti ke qenë vet futbollist. Normalisht kur je përpara një ndeshje që duhet fituar me patjetër, si e thon fjalës. A rritet presioni brenda skuadrës dhe në raste caktuara skuadra pastaj nuk jep më të mirën e vet? Si mendon ti? Jo vetëm brenda. Jemi këto kushte ne? Jo vetëm brenda. Jo brenda, edhe jashtë fushës, nuk po them, po kur është ndeshje që duhet fituar. Patjetër, patjetër. Si mendon? Sepse nëse arrin në një pikë kritike, normalisht gjë më e mirë që të ruhet qetësia. Sepse vetëm ruhet në qetësi mund të shprehen më mirë lojtarët. Duke arrit, neve kemi një organik më të mirë se Laçi aktualisht, sepse normalisht kemi element më të mirë, qoftë individual, qoftë edhe grupi, kemi një ekip më kompetitiv, prasme, sepse normalisht kemi të reguar që me skuadrat e forta, kemi bërë ndeshje shumë të mira, me pak me skuadrat që janë të kampionatit tonë, dhe do jetë ndeshje për jetë a vdekje, sepse arrinë dhe më në largon akoma më larg Laçi. Largohet përfundimisht e Uta nëse fiton? Nuk si themi do të përfundimisht, sepse kemi mbrapa dhe më në vinë ndeshje shumë të vështirë, ashtu si kurse përmëndi këtë velli. Kemi një kalendar shumë të vështirë, ku në pret Tirana, shkojmë me Kuksin dhe më zgabojmë jo, presim Kuksin këtu dhe shkojmë Tirana dhe Partizanin. Me Partizanin. Tre ndeshje fort. Katër ndeshje të para janë shumë të por që edhe ato tre ndeshje me të vërtetë janë të vështira, por çdo ndeshje thashë që në fillim të emisionit do merret tamam si finale, sepse me të vërtetë janë të tilla. Por kjo ndeshje për mendimin tim unuroj që djemt që sportit që çunat t'jenë një zakonisht shumë qetë dhe të shprehin më të mirën tyre, sepse me të vërtet jemi një ekip që arrin të prodhojmë një lojë shumë të bukur. Më pëlqen të paktën loja dhe agresiviteti që kanë gjithë çunat në atë themi 60 metrëshin në fushës që profesor Magani kërkon, sepse aty besoj që bëhet e të gjithë loja për të arritur domethënë ke goli, ke synimi, ke finalizimi. Dhe mendoj që ashtu sikurse për të dhënë përgjigje pyetjes tënde, ashtu sikur thash, duhet një qetësi që të arrihet në që të shprehet një ndeshje zakonisht shumë perfekte. Po të referohem me shifra, fakt, po të referohem me shifrave, një hap falsi të Utës bën që të ketë një diferencë, themi 4 apo 5 pikë me vendin e prafundit, ndoshta 4 pikë me Flamurtarin. Sepse për mua Flamurtari me Korabin, edhe pse thamë ndoshta prish punë dhe Korabi tashmë mendojmë se do fitoj i konsiderohet 3 pikë plus Flamurtari normalisht. Po, ta Flamurtari kemi 25 pikë më pas. Ndërkohë që Tuta kemi një barazim, themi, ta quajmë hap falë barazimin dhe jo mos mendojmë humbjen. Normalisht ashtu është. Për Tuta barazimi është janë hap i gabuar. Janë vetëm 4 pikë diferencë. Që 4 pikë nga asgjë. Dhe jo vetëm Tuta, por edhe për Tiranën, cilë luan ndeshje direkte me Vllaznin, domethënë duke filluar nga Vllaznia, ndoshta 32 pikëve, që vën presion njëra tjetrën, sepse ndeshjet po ato janë, do luash me Vllaznin, do luash me Korabin, do luash me Laçin, do luash me Flamurtarin, me Tutën e me Radh. Kështu që pa ato ndeshje janë, pa ato rival janë. Dhe ndeshjet direkte bën diferencën. Nëse arriti marrësh pikë rivalit direkt, nuk i ke marrë më, themi, megjithatë, 6 pikë. Mos harro se Tirana më duket se luan dy ndeshje më, luan me Vllaznin më në pret dhe neve javën që vjen. Dhe nuk e un tani në këtë fazë. Dy ndeshje shumë vështira për Tiranën. Pikërisht. Në këtë fazë, pavarësisht nuk brenda. Dhe me thash me tek ekip, pavarësisht se mund të ketë disa lojtarë shumë mirë Tirana, më ka përshtypjen që Tirana tash ajo nëse themi diagramën apo edhe
të gjithë ekipet tjera janë në rritje, Tirana është në rënje. Ndoshta edhe Korabi, i cili është ekipi fundit, në shumë ndeshje ka zhvilluar ndeshje më të bukura se ekipi i Tiranës. Po, e tregojnë edhe shifrat, në gjithë në 8 ndeshje ka marrë vetëm 3 pikë. Pra vetëm Korabi është më keq se Tirana, që ka marrë 1 pikë. Po, Korabi nuk, shiko, kam mendimin që Korabi nuk ka më probleme në fakt të lojtarëve të fusha apo të loja. Ka probleme të tjera të cilat me drejtuesin e detyrojnë, sepse Korabi lojtar nuk Korabi ka mëshim ka lojtar shumë më të mirë se sa, edhe pse Tirana ka ishin Korabi ka lojtar më mori bëri gojja afrime dhe ka lojtar të mirë. Dhe lojtar të cilët fal gjë lojtar të cilët luajnë pa pagesë dhe mundohen japin gjësisë në fushë. Ndërkohë në shumë raste kalojmë vetë ajo edhe ndoshkohen. Okej, okay, tilla problematika po ndodhen në këtë Tirana sepse po shikojmë që donatorët janë akoma në proces zgjidhje me shumë lojtar që akoma nuk i kanë dhënë pagët. Flas lojtarëve që kanë dakord për 2 vite para, mal tikë 2 vite më parë, por në kohë që të Korabi janë lojtarë të cilët vazhdojnë të luajnë s'kan marrë rrogë. Po, janë plotësisht dakord, por mos harro se ti duke mos paguar lojtarët që ke pas, do të thotë që lojtarët tani janë akoma pa paguar. Maj me rastin të Utës, mos i paguajmë lojtarët se çfarë do të marrin. Mos ke e din se do marrin lekë, e din që kanë probleme, s'kan ose më saktë, s'kan fare donator dhe e kanë fjetur mendën se do marrin lekë sepse Korabi s'ka, tashmë s'ka donator. Bashkia nuk futën lojë sepse s'ka fonde mjaftueshme, dhe ato detyrimisht po morë një premje, ku ti më pasem kohë se ndodhën këto me bazim ti dhe t'jap ka shlekun, për morën rogët, qyre kam? Alansët. Qyre kam, qyre? Vetëm nga i fjali, kryendeshja e kësa jave, pra si e zaruam të Utën, është Partizani Skënderbeu. Si shikon jeton? Mendoni se Partizani do të tërgoj vetëm për balë Skënderbeut që duhet pranuar, që nuk është e Skënderbeu i vjeqëm. Ta shpo po e tërgoj. Nuk është e Skënderbeu i vjeqëm, por marë ndajës kemi një Skënderbeu cili bërë 5 ndesh, edhe më në 5 fitore radhës. Kemi një Skënderbeu cili rritë temi deti ku nivelin lojës kasi me ku ishte italiani, më në staf italian. Kemi një Skënderbeu cili ndoshta afrimet që bëjnë në janar kishte pritshmëri shumë më të lartë se sa ç'po gjithë po japin, po? Por nuk do të harrojmë që Skënderbeu ka një ekip i cili mund të fusë nga momenti të fusë gjithë lojtarët e stolit dhe ndoshta bëjnë lojë shumë më të mirë se sa lojtarët e titullar. Domethënë ka një organik të kompletuar. Ndërkohë që Partizani, edhe pse ka mështimin është ekip që cili bën lojë fizika, lojtar fort, ka lojtar ndoshta një pjesë edhe teknik, por nuk kanë organikën e Skënderbeut. Ka mështimin dhe qëtësin e lojtarëve të Skënderbeut. Ashtë më tepër ku gjithë e dimë Tysnia. Pane i famënyre me që kuptoj favorizon Skënderbeut. Shtërën, Tysnia që shtërën dhe tifozën dhe vetë ekipit në Tiranë, në Tiranë, të tifozën dhe Partizani shumë e lartë sa në Korçë. Joni, për ty si duket kjo ndeshje normalisht? Kë shef më të favorizuar Partizanin apo Skënderbeun? Pa, më parë tha dhe më thënë që Skënderbeu nuk është ai i vitit kaluar. Po. Ndërkohë që unë do të kundërshtoj pak duke thënë që Skënderbeu, për mendimin tim... Flasin rezultatet, jo se e themë... Janë kundërshtat më mirë, janë kundërshtat më mirë. Për mua, për mendimin tim, personalisht Skënderbeu është më mirë se vitin kaluar, sepse vjet nuk ishe kundërshtar. Kurse këtë vit ka kundërshtar dhe kampionati është i hapur. Po kur ishte Skënderbeu normalisht sezonin kaluar, 3 ndeshje pa fitore. Vetëm këtë sezon po shikojmë. Ka 3 ndeshje rrje që nuk fiton, me të Utën, me Tiranën, në sezonin e kaluar Skënderbeu në 4 javë para, dy ndeshje brenda. Në sezonin e kaluar në 4 javë para ka marrë vetëm një fitore. Ndërkohë që gjithë shikonin se filloi Partizani me atë shputin dhe Kuksin, ndërkohë që Skënderbeu gjithmonë fillimi është gradualisht, po unë kam përshtypjen që Skënderbeu si këtë sezon ka më shumë kanë janë rivalit më të fortë se sa ishin vjet. Ky është kampionati më ka më tepër konkurrencë, është vërtet. Por t'i kthem pyetjes tënde, sikurse po thoja më natë që Skënderbeu me të vërtet është duke bërë një kampionat të bukur, pa çka domethënë barazimin që bëri, por mos harrojmë që në 6 vite Skënderbeu s'kishte ndryruar kur 3 trajner brenda një kampionati. Trajnerin e ka ndryruar në fillim të kampionatit dhe me atë ka vazhduar deri në fund kampionat duke i besuar drejtimin e skuadrës, ndërsa neve dim që filloi me italian me Agostinilin, nga Agostinili mori Josa, nga Josa e mori... Luajnë futboll jashtëzakonisht sepse e të kanë treguar faktin duke qenë pjesëmarrës i kupave të Evropës dhe ka qenë me 80% të kontingjentit që ka tani aktualisht. Hiq dy lojtarët që ushitën jashtë Shqipërisë, normalisht bëri ofrimë blerë të reja.
por mendoj që duhet një ndeshje them barazim sepse të dy ekipet mbrohen mirë, sulmojnë mirë, duhet një lojë domethënë që s'do ketë, besoj që s'do ketë gola. Po marr edhe një mendim Blerimit, Blerim, si shikon këtë përballje Partizani Skënderbeu? Mendoj se kjo ndeshje do jetë e luftuar nga të dy ekipet, por personalisht mendoj se më e favorizuar, mendoj se është Partizani, pasi po e tregon që duke zhvilluar ndeshje të mira, duke arritur, duke marrë piket maksimale, mendoj se Korça nuk është ai ekipi i vjetshëm, ndoshta edhe për vetë faktin që ka dalë 6 vjet kampion, dhe... Çështë motivimi më pas? Çështë motivimi ose... Normal, çështë motivimi. Por mendoj që Partizani beson shumë ke këtë titull, pasi është shumë afër. Pavarësisht gjitha, shumë afër, edhe pse janë motivuar lojtarët apo dhe stafi, më mirë japin një ndeshje ndaj Partizanit, sesa gjatë gjithë kampionatit, është shumë rivaliteti. Me çfarë kanë treguar që Partizani zhvillon një ndeshje, ka grupin, ka një grup mjaft mirë lojtarësh, din ta menaxhojnë mjaft mirë lojën gjitha. Dhe mendoj se ka një trajner strateg, do thosh, është shumë i ka një trajner që Starova si e njeh mjaft mirë futbollin shqiptar. Njeh mjaft mirë mentalitetin e futbollit. Pa diskutim që edhe Lirdaja është trajner i aty, pa diskutim. Teorisht, po ka më shumë eksperiencë Starova në të tilla ndeshje, është një trajner që vërtet Starova ditë vjen do të shkojë në derbi, por megjithatë tash nuk kam kapur se ekipi Korçës dha më shumë të ndeshë. Unë jam dakord. Starova, se themi Starova, është trajneri që njeh kampionatin shqiptar, po një në kohë Lirdaj njeh kampionatin shqiptar. Sa vjen letan fushë. Jo, kam fjalën për është puna si si ta interpretojmë ekipin, pikërisht, do bëjmë më shumë. Ditë vendosin skuadrat të tilla ndeshë. Do rrezikoj. Do rrezikoj normalisht. Sepse ne kemi edhe Nes Gjokën, që Nes Gjoka domethënë u bë pak të 2-3 vite që është trajner i sigurisht edhe Kuksi është pretendent, normalisht, sepse nuk është ekipe cilësore, nuk ka arritur akoma humbjen e parë. Po, po bën lojtarë të ardhur dhe po bën investime, domethënë që normalisht. Mos harrojmë që edhe jemi fokusuar te Partizani, po edhe ndeshja Kukës me kam shumë luftëtar në Zgjallon apo jo? Edhe një ndeshje shumë e rëndësishme, sigurisht, sigurisht. Edhe ndeshje themi gojë me rivalitet dohet, pasi ekipi se ne folëm Kuksi Partizani Skënderbeu, po sepse ja skuadra e Kreut jeton se ka bën një kampionat shumë mirë vetëm. Respekt për luftëtarin normalisht, pra mos harrojmë që luftëtari mori para në Brazil gjorkasën me Kuksin, kështu që është duke bën një është duke bën një kampionat jashtëzakonisht shumë korrekt. Absolutisht. Një kampionat shumë korrekt. Absolutisht po. Dhe edhe trajneri Milinkovic për herë të parë bile mbas ndeshjes me Teutën foli që tashmë skuadra përfundimisht e ndjen veten të shpëtuar nga ethet e rënies. Pra për herë të parë, gjithmonë megjithëse ishte larg sezonit. 14 pikë difference. Prap thoshte që jo, se jemi pretendent për të rënë. Pra do të thotë ishte trajner me këmbë tok. Është çështë motivimi. Ajo është për të motivuar skuadrën se çfarë. Jemi për Europë një ditë. Dje nëse shikoni intervistën e bërë ke gol pas goli, në pyetje që i bëri gazetari, ai tha direkt, më thënë që kjo skuadër thonë mund të golohet me Tiranën. Ndërkohë do të thënë që s'mund të krahasojmë Tiranën me luftëtarin. Por ai e bën për të ngritur domethënë normale moralin e skuadrës, për të mbajtur sepse ekipi është duke u paraqitur zakonisht shumë mirë dhe normalisht ana psikologjike ka të bëjë zakonisht shumë. Dhe ai tha ne mund të bënim domethënë një golad. Po normalisht në ndeshjen do të shasim më parë mund të jetë e vërtetë që me Tiranën luaj ekipi se kam ndjek një pjesë gojë me Tiranën dhe luajti gojë me ekipi Gjokastrit. Por ndeshja me Kuksin besoj do jetë një tablo komplet tjetër, pasi është ekip përveç se kryesues është ekip cinik, që do thotë më shfrytëzon maksimum rastet që jepen dhe nuk ka shumë hapësira. Duke parë që ka edhe lojtarë të themi qoftë fort fizikisht, po edhe kanë një pjesë kanë gjatë vitit që luajnë me një tjetër. E kemi mbyllur këtu argumentin e parë, do të ndalemi në fund të këtij emisioni me argumentin e dytë shumë të rëndësishëm, siç është ndeshja shumë pritur midis Shqipërisë dhe Italisë. Besoj se shqiptarët e presin këtë përballje për herë të parë në historinë e futbollit, ne luajmë një ndeshje zyrtare, do thoja, me italianët.
jeton të premten luhet ndeshja. Si mendon do di dhe Bjazi ta pregatis skuadrën në ato nivele që të paktën ne presim? Ai që di e ka treguar vetën shumë mirë. Jo, por kam përparasysh edhe faktin që është italian, në kuptimin luan ndaj një skuadre shumë të madhe, shumë të madhe. Pavarësisht se s'është ajo Italia e viteve 82 edhe po gjithsesi si ka çaj italiesh, italiesh Italia që ka qenë në event në. Prandaj po them, Italia historikisht më thon ku ka qenë fituese Kupës Botës gjithmonë ka kaluar grupin me 5 pikë. Nëse ke informacion me 3 pikë, absolutisht me 3 pikë, me 3 pikë. Me 3 barazime, ka kaluar dhe Italia kanon. Atëherë, kam vështirë se Shqipëria motivim ai, kam vështirë punë më e madhe që ka bërë trajneri Bjazi, sa fiti ka qenë motivimi këtyre lojtarëve sepse një pjesë 80% e ekipit edhe trajnerë tjerë kanë pasur dhe nuk është se kanë marrë rezultat. Është puna e bërë me ekipin, motivimi si edhe themi ajo implementimi i des i trajnerit fitues dhe jo siç ishim më parë që shënonin apo marrin rezultat deri në 89 dhe psonin 2 gola në shtesë. Kjo ka bërë që i Shqipëria të ndrojë pak imazh, por mos harrojmë që edhe lojtarët, si të tashmë janë pjesë kombëtarës. Ndoshta edhe kombëtari ndihmoi të jenë pjesë ekipeve të mëdha në kampionatin. Patjetër, patjetër, patjetër. Si në Itali, Serie A, kanë lojtarë që luajnë në Zvicër, në Belgjikë me ekipin. Është vërtetë. Dhe kam përshtypjen që trajneri Bjazi do mundohet të bëjë italianin me italianët, por do shohim sa do interpretojnë lojtarët, pasi edhe ekipi kombëtar italianë ka lojtarë gjithë të mirë. Shpresojmë që të bëj shqiptarin me italianët kësaj rradhë. Kam përshtypjen që do bëj italianin. Pasaportën shqiptare ka. Jo, e ka dy shtetësit, por ndoshta për edhe te meqense përmendëm është fakt edhe te grumbullimi i lojtarëve. Ka disa mungesa. Ka disa mungesa dhe kemi parë që janë shtuar dhe mbrojtësi Kuksit, alla, dhe pse unë personalisht në vend të dy portierëve themi të kryesuesve të partizanëve të Skënderbeut, do prisja të ishte Koliqi, sepse është portieri i cili në disa muaj ka dalë, domethënë ka dalë si portieri më i mirë, dhe është një portier i cili ka, përveç faktit që ka psuar më pak gola, sepse nëse marrin, themi që ka mbrojtjen të mirë dhe merret mbrojtës më kontratë, do thotë që është meriti i mbrojtjes, por ka bërë ndërhyrje shumë mirë, shumë bukur, është themi, ndoshta do të jepësh një shans Koliqi sa çoft thojë sapo edhe. Okej, po besoj domethënë që Unë ai më thotë ti 2 dhe 3. Pse nuk i ka dhënë mundësi Strakoshës? Po kam sigur, Strakosha ajo di që në port do jetë Berisha. Është Berisha. Por motivimi më shumë do ishte për themi, sepse Strakosha deri diku edhe ne me kushtin Strakosha tashmë është pjesë e kombëtarës. Në mos jo se vën dyshim, po Strakosha është element formacioni i ekipit Lazios. Po, po luajnë me Albano Xhamirti. Luajnë me Skënderbeun dhe me Kuksin. Ndërkohë që ai përdorni në vend të shehit kam nën e lëm faktin themi pjesën e portier Strakosha luan jashtë. Do të ishte nëse do merr një portier në Shqipëri do të ishte portier Kuksit. Faktin për këtë që ka dhënë deri në këtë fazë të kampionat. Jo, absolutisht po, është portier që ka bërë mirë, po. Tani, është trajneri që e zgjedh. Është trajneri sepse ai shikon trajneri, ne flasim si, në mos themi si specialist, po flasim ndoshta edhe si sportdashës që shohin një portier që bën sa ndërhyje të mira, por çaj mund të marrë një portier i cili ka më shumë eksperiencë dhe jep më shumë siguri edhe trajneri, siç bëri edhe apo dom. Joni, si e para mendon këtë ndeshje? Mendon se Shqipëria do ta kërkojë, domethënë nuk do rrihet të rrequr siç ndodhi me Spanjën? Pra një Shqipëri që luante vetëm Spanja. Na Spanja ta diskutim. Pa diskutim diferencat, po flas për shumë, a do tentojmë një gjë shumë e vështirë, pasi domethënë edhe vet Italia me Spanjën e ka të vështirë. Kundrejt një tiki-taka domethënë që ne e dimë se vërtet. Nuk është se e themi ne, por e kanë thënë mjeshtrat e futbollit. Por e kam mësuar ekipet më dhan, përse dhe jo gjë. Prandaj them që mos ta ndodh si me Spanjën që një gjë që mua nuk më pëlqeu, domethënë deklaratat që ka bërë Gianni De Biasi apo stafi teknik për sa i takon kontratës së Gianni De Biasi në Shqipëri. Në këtë fazë që neve presim ndeshjen me Italinë, ndërkohë u gjykonte dhe u fliste nëse Gianni De Biasi do qëndronte apo do të largohej nga këmbëtarja shqiptare. Ndërkohë që lojtarëve apo edhe në poshtë presidenti i Federatës së Futbollit realisht. Okej, jam dakord. Për çuar dhe opinionin publik. Për çetsuar edhe vet stafin, drejtues, lojtarët, gjithë domosdoshmë, normalisht i besojnë
besojnë tek Xhan Biazi. Jo, sigurisht që besojnë, por këtë është shumë fryhën sepse ne thashë themë ndoshta kështu që çfarë bën media duke qenë kapën mbas një fakti, duke ditur se kanë ndeshje shumë të rëndësishme dhe ti shkon ke 1000 argumente shumë të mëshë, shkon mësh me argumentin e kontratës së Xhanit Biazit, i cili e themi është për të në këtë fazë. Ne duhet hapet këtë fazë ajo. Ajo kjo gjë nuk pëlqej. Edhe sikur të ketë sa i vetë të Biazit. Kjo gjë nuk pëlqej. Edhe sikur të ketë element vërtet aty, edhe sikur të ketë. Nuk duhet hapet në këtë moment. Mënat, Italia dhe kampionë e botës me Juventusin, i cili Juventus fal që kishte bie në serin B me minus 10 pikë dhe 50% e ekipit të Italisë ishte nga Juventus. Dhe pse nuk u morën media italiane me pse thret lojtarët e Juventus që është rënë nga kategoria për manipulim? Jo, sepse ishin tashmë ishin kampionat dhe ai argument mund të merresh sa kishte kosa duash të merresh. Këllë këtu, kemi mimi argument që mund të merrem dhe merrem me kontratën të Biazit. Ne do ta shikojmë normalisht se sot është grumbullu kontarja. Do ta shikojmë në vitin e këtyre ditëve. Shpresoj që lojtarët jenë në 100% të formës tyre, që të paktën mos kenë probleme fizike. Dhe shpresoj që të paraqiten në mënyrë dinjitoze pasi klubi i futbollit do jetë një themi një atmosferë sikur po luajmë në Shqipëri, pasi ashtu sikur se dim do jenë shumë shqiptarë, domethënë nga Italia, nga Shqipëria, nga Kosova, do jenë gjithë që do jenë në Palermo, në Sicili për të ndjekur ndeshjen. Dhe shpresoj se Palermo janë dhe mërgjin shqiptare arvesh, kështu që do ketë dhe shpresoj jo pjesëmarrje shqiptare nuk bëhet dyshim, nuk bëhet dyshim. Të themi një derbi Evropës do jetë. Dhe shpresoj që bëjmë një paraqitje të mirë. Dërim si shikon performancën e pritshme të kombëtares son për ball kombëtares italiane. Duke pasur parasysh jo vetëm historitë midis dy kombëtareve, por edhe lojtarët apo cilësitë e tyre me njëri tjetrin. Mendoj se kombëtarja i ka mundësi të zhvillojë ndeshje shumë të mirë me Italinë. Cilësitë normalisht e dihet që ka lojtarë shumë të mirë që lozin në përkampionate shumë të forta dhe kombëtarja ka treguar veten. Patjetër ka shkuar ka tjetër emër tashmë kombëtare shqiptare, jo vetëm për pjesëmarrjen evropian, por edhe gjatë eliminatorëve të mëparshme, ka tjetër autoritet. Nga eliminatorët kanë evropian, por kemi edhe një vlerësim më të lartë, domethënë nga vetë kundërshtarët tanë. Si e ndërprem vlerimit? Normalisht kombëtarja do ta tregojë veten mjaft mirë në këtë lloj ndeshje, pasi për vetë faktin që ka përballë një Itali që dihet që ka lojtarë mjaft mirë, siç janë ato Juventusit apo Milanit. Sigurisht kjo ndeshje, nëse dhe lojtarët për vetë vlerësimin që ka kjo ndeshje, besoj se do japin 200% në këtë lloj ndeshje dhe shpresoj shumë që të arrijmë të marrim një rezultat pozitiv. Qoftë një barazim, nuk do të ishte keq. Patjetër që nuk do të ishte keq. Do ishte shumë mirë, të ndërpresim pak sepse blerimi është pësuar të ndërpres aksionet, ndërsa ne të ndërpresim fjallë. Por, problemi është ekipi Italisë shumë më lartë se sa ekipi shqiptar. Barazimi jo do ishte, nuk do ishte keq, por do ishte shumë mirë. Duke parë dhe qëndrojmë me këmë tokë. Dhe formën që gajtë e lija. Ka diferencë. Normalisht. Dhe qëndrojmë me... Diferencë kanë. Por ama, me që kemi pa, kjo skuadër është e aftë ti marë pikë kujdo skuadre. Ky është realitet, Joni. I morën pikë Portugalisë. I morën pikë Portugalisë. Kampionës Europës. I morën pikë Portugalisë, pikë. I morën pikë, po i morën fitore. Mënat, i morën fitore dhe mund të në tema. Problemi është tu. Sa do mirë tjetë Shqipëria, nuk ka si me një bërë. Në mundën tjerë, anë, sepse edhe Franca u rafë në Francë për të punë. Shko, ti ke... Në po them që Italia, që Shqipëria është më njështë Italia. Kjo e pikat kualifikojë. Po them që atë, sa do motivim të ketë, ti nuk ke do të asë nivellin dhe asë eksperiencen e ekipeve si Franca, si Spania, Italia që kemi grupe ku dihun. Eksperiencen jo, po mundësita ma i kemi. Ora në fush futën 11-11, për vatë si luen dhe sa luen përste. Jo, qësëllitarë do jenë në formë mjaftë mirë, ato dhe të rëgujnë dhe në fush këtë gjë. Pikërish, dhe përësish dhe akord. Dhe ne se kemi të rëgu vetëm në... Monadi e tha pak në parë, nuk është për Itali, dhe më thënë ajo Itali që ka qenë gjatë këtyre viteve. Absolutisht jo. Por edhe ne kemi... E parin vetë ata, dhe sikur... Edhe ne jemi në nivele shumë të larta, dhe normalisht mund... Edhe mund të përfitojmë nga... Pa tjetër, pa tjetër.
Më tepër do shpresoj të përfitojmë, po që do jetë një mision temi deri ku. Okej. Okay. Shumë e vështirë. Absolutisht po. Por jam rregull, po edhe Italia ka gumbulluar lojtarë të ri, nuk i ka besuar domethënë vetëm lojtarëve të vjetër, sepse ndoshta e ka marr pak më të lehtë. Shiko, ka gumbulluar shumë lojtarë të ri. Edhe lojtarë të ri. Shpresojmë që ta ketë marr shumë më të lehtë, që të përfitojmë ne, se kështu. Edhe lojtarë të ri të Italisë kanë një nivel dhe luajnë ekipe shumë më të mjes sa luajnë lojtarët. Luajnë se vë absolutisht ndryshim, po duke qenë që me grupin nuk kanë luajtur si kemi luajtur ne që jesh po ky grup, pak në luajnë vetëm 2-3 element. Shpresojmë domethënë që pastaj ne gjithë lojtarët që kemi normalisht, gjithë lojtarët që kemi sot luajnë nivele të larta. Kan eksperiencë. Kan eksperiencë. Absolutisht. Por tash është nivel tjetër i kampionatit italian me apo kampionateve që luajnë lojtarët e Italisë me ato që luajnë në Shqipëri. Shpresojmë tek një rezultat pozitiv i ekipit ton kombëtar për të na kënaqur të gjithëve dhe pse jo të na çeli atë shpresë. Ndoshta shumë e vështirë këtë herë në eliminatorët e debatorit, por gjithsesi rruga mbetet e hapur. Dhe shpresojmë ta rifillojmë vitin 2017 me një rezultat pozitiv. Barazim. Qoftë barazim, por gjithsesi le të jetë rezultat pozitiv. E mbyllim këtu këtë emision, të nderuar teleshikues, kemi folur për javën e 26 të Superligës ku jemi përqendruar kryesisht tek Teuta. Kemi diskutuar në fund të emisionit për prakndeshjen e madhe Itali-Shqipëri që do zhvillohet më 24 mars në Palermo. Unë falenderoj të ftuarit e mbrëmjes së sotme, Jeton Reçmatin, falenderit Jeton, Jonjan Hoxhën, falenderit Joni dhe Blerim Kotobellin, falenderit Blerim. Dhe suksesit të UTS, të largohet sa më shpejt nga zona ku ndodhet. Ju falenderoj dhe ju të nderuar miq që na keni ndjekur, bashkë do takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë natë e mirë.